I shkreu i gardës Republikës, Andrea Prendi, u paraqit këtë të martë në ambientet e SPAK. Ai u thirr për çështjen e 21 janarit ku 4 protestues mbetën të vrarë gjatë protestës që zhvilloi opozita asaj kohe, Partia Socialiste tashmë në pushtet. SPAK ka rihapur çështjen, ndërsa dëshmia e Prendit, i dënuar një herë për këtë ngjarje, erdhi pas deklarimit të bërë nga ana e të vesa Aleks Nikës, Raimondës dhe xhaxhait të tij, Markut. Prendi nuk pranoi të fliste për mediat, por tha se është i gatshëm që të dëshmojë sa herë që do t'i kërkohet. Do vini sërish në SPAK. Sa herë ta thrasë? Andrea Prendi u dënua nga gjykata apelit me 1 vit burg. Ai u shpall fajtor në vitin 2013 për akuzën e vrasjes nga pakujdesia dhe protestuesit Faik Myrtaj. Ndërkohë gardisti Agim Lupo u dënua me 3 vjet burg. Prokuroria aso kohë kërkoi 48 vite burg për të dy të akuzuarit për vrasjet e 21 janarit 2011. Prej 13 vitesh, familja Nika insiston dhe kërkon vënjen përpara përgjegjësisë të gjithë personave të përfshirë në këtë rast, që nga persona që dhanë urdhrin dhe deri tek ekzekutuesit. Prokuroria e posaçme po heton 21 janarin si vrasje shtetërore. Një 20 vjeçar nga Devolli e shtruri pas një skeme gjigante mashtrimi në emër të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, përmes së cilës kundrejt pagesave u premtoheshin të rinjve udhëtime dhe trajnime në SBA. Iriu Ermes Hoxhalli është arrestuar ditën e martë pas një bashkëpunimi me strukturave lisbatuese shqiptare me njësinë e hetimeve kriminale pranë shërbimit diplomatik të ambasadës së SBA-ve në Tiranë. Ndaj tij gjykata e Tiranës ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për akuzat e falsifikimit kompjuterik dhe falsifikimit të dokumenteve. Prokuroria thot se Iriu ka ndërtuar një skemë mashtrimi komplekse me projekte të ashtu quajtura Let's Talk Together About US për vitet 2023-2024. Për të bërë më të besueshme skemën, Iriu menaxhonte edhe rrjetet sociale ku postoheshin shpesh foto dhe video dhe aktivitetet që gjoja mbështeteshin nga ambasada amerikane. Ambasada e SBA-ve nuk kishte asnjë lidhje me këto projekte, ndërsa prokuroria thot se qindra student, mësues dhe zyrtar arsimor në të gjithë Shqipërinë morën pjesë në këto programe duke menduar se ishin të miratuara dhe të mbështetura nga ambasada. Në lidhje me skemën, prokuroria nisi hetimet fillimisht ndaj disa zyrtarëve qendror dhe vendor të Ministrisë së Arsimit, në ndyshime se ishin pjesë e mashtrimit, por pas marrjes së dëshmive të tyre dhe verifikimit të aktiviteteve të kryera në emër të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, prokuroria thotë se edhe vetë zyrtarët e ministrisë kanë qenë viktima të skemës së ngritur nga 20 vjeçari. Prokuroria nuk jep detaje në lidhje me dëmin financiar që u shkaktuar personave të mashtruar përmes kësaj skeme, por ka dyshime se prindër dhe student kanë paguar deri në 2000 dollar pasi 20 vjeçari u ka premtuar udhëtime dhe trajnime falas në institucionet arsimore amerikane. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka reaguar pas arrestimit të 20 vjeçarit, i cili u vu në pranga pas një hetimi që zbuloi se Iriu mashtronte institucionet arsimore me projektet e ashtu quajtura Let's Talk Together 2023-2024. Ambasada ka falendëruar policinë e shtetit dhe prokurorinë e Tiranës, si dhe i ka përgëzuar për bashkëpunimin me njësinë e hetimit kriminal ndërkombëtar të shërbimit diplomatik të sigurisë. Një hetim 6 mujor nga kjo njësi speciale kulmoi me arrestimin e një individi që mashtronte duke paraqitur programe si të lidhura me ambasadën dhe prodhonte dokumente që mbanin vulat dhe emrat e zyrtarëve të ambasadës, thuhet më tej në reagimin e ambasadës amerikane. Ermes Hoxhalli, përmes këtyre programeve, ju premtonte nxënësve dhe mësuesve udhëtime falas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai kishte krijuar një identitet të rrem, duke u angazhuar me zyrtar të Ministrisë së Arsimit dhe të institucioneve të tjera arsimore në të gjithë Shqipërinë. Qindra student, mësues dhe zyrtar arsimor në të gjithë Shqipërinë morën pjesë në këto programe mashtruese, ndërkohë që ambasada e SBA nuk kishte lidhje me këto projekte që rezultuan mashtruese. Dy efektiv të policisë me detyra në pikën kufitare të Hanit të Otit u lanë në masën e sigurisë arrest shtëpie nga gjykata e posaçme me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Efektivët, 55 dhe 58 vjeç, dyshuese në bashkëpunim me tre persona të tjerë nga Malësia e Madhe, letësuan një skemë të trafikimit të emigrantëve në drejtim të SBA-s dhe Kanadas. Hetimet për rastin nisën pas sinjalizimeve nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pas këtyre sinjalizimeve, SPAK zbuloi një skemë të mirëfill trafiku emigrantësh të paligjshëm përmes dokumentacioneve të falsifikuara që organizohej nga shtetasi Lutz Melaj. Ky i fundit në bashkëpunim me shtetasin Emanuel Melaj dhe Gëzim Canaj kishin rolet e rekrutimit të personave që kërkonin emigrimin drejt SBA-s përmes dokumenteve të falsifikuara.
Nga hetimet ka rezultuar se këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin, nëpërmjet dokumenteve false dhe mos regjistrimit në sistemin Teams, kanë kaluar në PKK Hani i Otit, shtetas shqiptar që kishin destinacione Kanadan dhe Amerikën. Gjatë kontrollave në banesat e tyre, policia ka gjetur vlera monetare në total rreth 20.000 euro. Janë sekuestruar 17 celular, 3 automjete, bllokë shënimesh, regjistra hyrje-daljesh, bileta udhëtimi dhe mandate pagesash nëpër banka. Dy persona u arrestuan dhe një tjetër u shpall në kërkim pasi dyshohet se mashtronin biznesmen të ndryshëm për të marrë shumë të mëdha parash, duke u prezantuar si politikan. Rasti mashtrimit u zbulua në Lezhë nga krimi ekonomik, pas një kallëzimi të bërë, ndërsa në pranga përfunduan shkëlqim domi 35 vjeç dhe Sajmir Sallaku 37 vjeç, të dy banues në Shijak, ndërsa u shpall në kërkim 63 vjeçari Shefik Kurti, i cili rezulton se banon në Itali. Nga veprimet e timore dyshohet se Domi dhe Sallaku, në bashkëpunim me të akuzuarin tjetër, Shefik Kurti, më datë 14 korrik të këtij viti, përfituan 15.000 euro nga biznesmen. Duke komunikuar në aplikacionin Signal, ata u prezantuan si kryebashkiaku i Lezhës, Pierin Dreu, dhe i morën shumën monetare. Pak ditë më pas, më datë 17 ata tentuan për të përfituar një tjetër shumë të madhe parash, po nëpërmjet të njëjtës skemë mashtruese, por nuk ja dolën. Tretë akuzuarit mendohet se janë të lidhur dhe me një rast tjetër mashtrimi të ndodhur në Tiranë, ku tentuan që të merrnin po nëpërmjet të njëjtë skem 20.000 euro. Pas këtij rasti reagoi dhe kryebashkiaku Pierin Dreu, i cili tha se nuk i njeh të arrestuarit dhe se pasi kuptoi rastin e denoncoi së bashku me biznesmenin që kishte rënë prej mashtrimit. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve u bën thirrje bizneseve që të tregohen të kujdesshëm dhe të kërkojnë mjetet e identifikimit për persona që paraqiten pranë tyre për kontrole si punonjës të tatimeve. Përmes një njoftimi në rrjetet sociale, drejtoria e tatimeve nënkupton se rastet e mashtrimit ndaj bizneseve mund të shtohen gjatë periudhës së verës, kur shënohet piku i sezonit turistik dhe i aktivitetit për shumë sipërmarrës. Punonjësit e administratës tatimore thuhet në njoftim ushtrojnë detyrat e tyre funksionale në zbatim të legjislacionit tatimor në fuqi, duke u identifikuar në subjektet me elemente dalluese, si kartën identifikuese të punonjësit, që përmban emër mbi emër, foto, pozicioni punës dhe drejtorin, urdhrin e firmosur nga titullari i drejtorisë dhe uniforma dalluese me mbishkrimin administrata tatimore. Tatimet u kërkojnë bizneseve që të mos ngurojnë dhe të denoncojnë çdo përballje me persona të dyshimt me elementet e mësipërm. Njoftimi i tatimeve nuk referon asnjë rast të bizneseve që kanë denoncuar mashtrim, por burimet të Top News pohojnë se janë arritur rastet kur persona të ndryshëm paraqiten te biznese të caktuara si inspektor tatimesh në kërkim të rishfetit. Prokuroria e posaçme ka përfunduar hetime dhe ka dorëzuar për gjykim dosjen ndaj 5 zyrtarëve dhe ish zyrtarëve të Bashkisë së Finiqit, të akuzuar për shpërdorim detyre në lidhje me disa tendera në periudhën 2017-2019. Nën akuza është marrë ish kryebashkiaku Leonida Hristo dhe 4 ish zyrtarët e tjerë të Bashkisë së Finiqit, Florian Peri, Stavro Çavo, Lefteria Mekshi dhe Lefter Karajani. Për të 5 këta, prokuroria ka ngritur akuzën e shpërdorimit të detyrës. Spak thotë se nga përgjimi bisedave telefonike dhe ato përmes rrjeteve sociale dhe shqyrtimi dokumentacioneve, është provuar se në këtë bashki, për gjatë periudhës 2017-2019 janë kryer disa tendera fiktiv. Në dosje thuese në cilësinë e kryebashkiakut Leonida Hristo, ka caktuar të tjerë persona si antar të njësisë së prokurimit dhe komisionit të vlerësimit të ofertave për tenderat, ndërkohë që tenderat janë vendosur nga shtetasit Florian Peri dhe Stavro Çavo. Gjithashtu hetimet kanë zbuluar se dokumentacioni për mbajtjen e tenderave është plotësuar kohë më vonë, pas përfundimit të procedurave të prokurimit. SPA ka marrë në pyetje emrat e caktuar nga ish kryebashkiaku Leonida Hristo në njësinë e prokurimeve dhe komisionin e vlerësimit të ofertave. Sipas urdhrit të Ristos, zyrtarisht ata janë përgjegjës të zhvillimit të procedurave, por faktikisht tenderat janë vendosur nga Florian Peri, Stavro Çavo, Lefteri Mekshi dhe Lefter Karajani. Dëmi që i është shkaktuar buxhetit të shtetit nga abuzimit me tenderat në këtë bashki, sipas një auditi të kontrollit të lartë të shtetit, shkon në 2 milion euro. Një precedent i ri në trajtimin e masave të propozuara nga Kontrolli i Lartë i Shtetit u vendos këtë të martë në Komisionin e Ekonomisë, ku kryetari i KLSH-s u ballafaqua me Mimoza Dhëmbin, drejtoreshën e përgjithshme të buxhetit dhe borxhit publik në Ministrinë e Financave, ndaj së cilës kërkohet largimi nga detyra. Masa ndaj Dhëmbit është propozuar në raportin e zbatimit të buxhetit faktik të vitit 2022, për të cilin KLSH ka raportuar në komision më 8 nëntor të vitit 2023.
dhe në fund është votuar ky raport. Opozita bojkotoi seancën dëgjimore duke ngritur shqetësimin se kjo procedurë nuk ka bazë ligjore. Fjalën e kam tek precedenti që do krijosh duke marrë në hetuesi, siç ke bërë këto 3 ditë, kontrollin e lartë shtetit për të arritur objektiva politike që ti ka vënë kryeministri yt. Me këtë unë zbie dakord dhe da refuzoj. Kryetari i KLSH-s kurseu shpjegimet për kërkesën e largimit nga detyrat të Mimoza Dhëmbit, me arsyetimin se ky ballafaqim nuk është i bazuar ligjërisht, teksa socialisti Erjon Braçi kërkoi nga institucioni më i lartë i auditit në vend që përgjegjës të mbahen zyrtarët e lartë politik. Ne kemi dhënë një numër masash të përsaktuar në shifër dhe të ndarë në kategori dhe do të ishte një precedent i pa bazë ligjërisht për të thirrur gjithë punonjësit e administratës cilët kanë pretendime ose ju rekomandohet që të ngrën pretendime për të ballafaquar në një ballafaqim i cili nuk është i bazuar ligjërisht përpara Komisionit për Ekonominë dhe Financat. Për ne ka qenë një surprizë kur morëm raportin përfundimtar të Kontrollit të Lartë Shtetit. Ne kishim draft raportin, kishim bërë observacionet për çdo lloj pike, për çdo lloj konstatimi, për çdo lloj gjetje. Kështu që ishim të sigurt që ishin të gjitha gjëra procedurale që kishin qenë vazhdimisht, që kishin diskutuar, shpesh debatuar dhe raportuar në vitet e kaluara, kështu që ishim fare të qetë që nuk do kishte asnjë surprizë në raportin përfundimtar. Ndërkohë që ishim në pritje të një ballafaqimi në fakt, i cili nuk u zhvillua këtë vit. Buxheti është akt politik. Pra para se sa të jetë akt i një nëpunësi civil, është akt politik i titullarëve të institucioneve. Rezerva që unë kam është që zyrtarët përgjegjës politik për ushtrimin buxhetor të mos fshihen, po të mbajnë përgjegjësi deri në. Sipas raportit të KLSH-s, kërkohet largimi nga detyra i Mimoza Dhëmbit për shkak të problematikave në drejtim të mos respektimit të disiplinës fiskale që konstituojnë në riallokimin për projektet e investimeve me financim të brendshëm dhe problematika në lidhje me procesin e detajimit të fondeve për ndërtimin. Kryetari i Demokratëve Euroatlantik paralajmëroi arritjen e një dakordësie me Ramës e Berishës për reformën zgjedhore. Sipas Bashës, ky është pazari i radhës që parashikon rimbylljen e listave për kundër vendimit të gjykatës kushtetuese për të kontrolluar vartësit e tyre. Dyshja e tangos e ka mbyllur tashmë pazarin që ditën e premte me sebebe justifikime të bashkojnë votat për të kaluar jashtë vëmendjes së publikut këtë atentat kushtetus, që s'pari i shërben Edi Ramës dhe Sali Berishës të konsolidojnë kontrolin mbi vartësit e tyre, në ndajnë vetëm pak dit nga mishërimi i këti pakti për të rimbyllur listat e deputetve, për t'ju mohuar ju që të votoni atë që dëshironi ju si deputete apo deputet në kuvendin e arshëm të Shqipërisë në zgjedhjet e arshme parlamentare. Ndërkohë Basha shkoi edhe më tej kur foli për pazaret si që i konsideron ai mes Ramës e Berishës, e për këtë kërkoi nga deputetët demokratë t'i bashkohen kundër kësaj dyshje. Dal nga dal, Partia Socialiste, Edi Ramës dhe Rithemelimi Sali Berishës po shkrihen në një për shumë kënd, po rishkrihen në partinë MEM nga e cila dolën pas Katovicës së parë. E ju kërkoj sot, me emër të asaj vote që keni marrë 3 vite më parë, të refuzoni pazarin Edi Ramës me Sali Berishën për rimbylljen e listave të shqiptarëve. Ju bëj thirrje të distanconi publikisht një orë më parë dhe të bashkojmë forcat për t'ju kundërvënë kësaj përpjekje për të rindërtuar Katovicën numër 2. Lulzim Basha nga ana tjetër u shpreh se ka gati dosjen dhe këtë të martë i bën rekurs vendimit të apelit që i dha vulën Berishës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve regjistroi këtë të martë 11 subjektet politike që shfaqen interes për të qenë pjesë e zgjedhjeve të pjesshme të 4 gushtit në Himar. Pasi u shqyrtua dokumentacioni përkatësi të gjitha subjekteve të interesuara, 11 në total, komisioneri Ilirian Celibashi vendosi regjistrimin e tyre, teksa Partia Demokratike u regjistrua me drejtues Komitetin Nismëtar të përfaqësuar nga Sali Berisha, për shkak se në gjykatë nuk është pasqyruar ende zgjedhja e tij në krye të PD. Meqense dokumentacioni i paraqitur nga të gjitha partitë aplikuese për të regjistruar si subjekt zgjedhor për zgjedhjet e pjesëme për kryetar të bashkisë i marrë të datës 4 gusht 2024 është i plot dhe në përputhje me parashikimet e kodit zgjedhor,
miratojmë regjistrimin si subjekt zgjedhor të Partisë Socialiste të Shqipërisë, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, Partia Lirisë, Partia Demokratike me shkronjën historike PD dhe me drejtues Komitetin Nismëtar të përfaqësuar nga zoti Sali Berisha. Për ish kryeministrin Sali Berisha, ky do të jetë testi i parë në një palzgjedhje, edhe pse të pjesshme, me vul e logo të Partisë Demokratike. Ndërkohë, krahas subjekteve politike, pritet e regjistrimi edhe i koalicioneve parazgjedhore, deri në orën 12 të së mërkurës së 24 korrikut. Me shumicë votash, Komisioni Ligjeve rrëzoi nismën e deputetes Ina Zhupa për ndryshime në Ligjin për Trashëgiminë Kulturore dhe Muzet, duke marrë për referencë Butrintin. Zhupa shpjegoi se duhet të ndërmerren hapa ligjor që shteti të mos vendoset në pozita minoritare ndaj fondacioneve kur bëhet fjalë për mbrojtjen e pasurive kombëtare. Ligji ekzistuesi 2018-s krijon një mundësi që fondacionet e krijuara të kenë shumicën nga privati. Ai nuk ka një paracaktim të eksplicit që të thotë që shteti duhet jetë dominus mbi privatin në fondacione. Shteti duhet jetë dominus sepse është detyra e shtetit sipas kushtetutës që të mbrojë pasurinë publike, identitetin kombëtar dhe trashëgiminë. Kryetaria e Komisionit të Ligjeve Klotilda Bushka u shpreh se ligji aktual ndjek standardet e UNESCO-s, ndaj çmoi se nisma e deputetes Zhupa nuk shndron. Në bazë të ligjit të ri, i cili në fakt është bërë me konsulencën më të mirë ndërkombëtare, edhe sipas standardeve të UNESCO-s, ne kemi relacion as konventën e Parisit të administrimit të pasurisë kulturore, të cilat në ligjin aktual janë administrimi direkt, që realizohet nëpërmjet strukturave organizative të specializuara anëvërsit e institucioneve shtetërore ose enteve të tjera publike me autonomi shkencore, organizative, financiare dhe me personel të specializuar tekniko-shkencor dhe administrimi indirekt. Administrimi indirekt nuk është e vërtet që nuk është formë vendet të tjera të botës, është pa diskutim, dhe ne kemi dhënë shembuj, ju kemi diskutuar, kështu si ne. Eurodeputetët kanë zgjedhur Fredi Belerin si nën kryetar të dytë të Komisionit të Peticioneve të Parlamentit Evropian. Vendimi është marrë gjatë procesit të kësaj të martë, ku zgjodhen kryetarët e komisioneve të PE. Lajmi për këtë është bërë publik nga vetë Beleri në rrjetet sociale, ku ndër të tjera shkruan: "Falenderoj kolegët e mi për zgjedhjen time nën kryetar të Komisionit të Peticioneve, për të cilin u informova në burg. Është një nder i madh dhe një përgjegjësi akoma më e madhe për një eurodeputet të sapo zgjedhur. Së shpejti aventura ime do të përfundojë dhe unë do të mund të kryej me votë detyrat që më kanë besuar qytetarët grek." Ndërkohë, paralelisht me këtë lajm, Beleri është informuar se është hyrë sërish seanca ndaj tij në gjykatën e Fierit, ku kërkohet lirimi me kusht me argumentin se e ka shlyer 2/3 e dënimit. Mësohet se shkak për shtyrjen është bërë mungesa e përfaqësuesit të drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, ndërkohë që këtë të martë, ky i fundit tha se nuk disponon ende dëshminë e penalitetit. Nga ana tjetër, avokatët e akuzojnë këtë institucion se po gjen justifikime për të mos lejuar lirimin e Belerit deri në mbajtjen e zgjedhjeve vendore të pjesshme për kreun e Bashkisë së Marrës, më 4 gusht. Avokatët akuzojnë drejtorinë e burgjeve se drejtohen nga Rama, teksa seanca e radhës është caktuar më 29 korrik në orën 9:30. Numri i makinave që qarkullojnë në Shqipëri ka ardhur në rritje vit pas viti, ku pjesa më e madhe e tyre janë me kambio manuale. Në një analizë të revistës ekonomike Monitor, rezulton se dy janë markat më të përdorura nga shqiptarët, Volkswagen dhe Mercedes-Benz. Ky fundit është një nga markat që ka kryesuar ndër vite në vend, por ka pësuar ulje vitet e fundit, pasi nuk po blihet njësoj si më parë, sa ka që automjetet në pjesë më të madhe janë me naftë. Sipas të dhënave të Instat, në vitin 2023, numri i mjeteve rrugore rezulton të jetë rreth 868.000, nga 796.000 të regjistruara në vitin 2022, duke shënuar kështu një rritje me rreth 9%. Në vitin 2023, qarku me numrin më të lartë të mjeteve rrugore është qarku i Tiranës, duke u pasuar nga qarku i Durrësit dhe më pas Fieri. Në total, sipas të dhënave të publikuara nga Monitor, janë rreth 311.000 automjete më të vjetra se sa 20 vjet, sa kaq më shumë se 350.000 automjete të tjera. Ka një moshë 11 deri në 20 vjet, ndërsa dominojnë automjetet që janë deri në 10 vjet. Mjetet elektrike në qarkullim janë rritur me 2.3 herë më shumë, dhe makinat hibride me rreth 2.2 herë më shumë, krahasuar me vitin 2022, ndërkohë janë rritur edhe automjetet me fuqi të lartë motorike.
Riviera Shqiptare ka qenë jo pak herë në vëmendjen e medjave të huaja, për shkak të bukurisë që e karakterizon, por edhe për shkak të eksperiencave pozitive të turistëve të huaj, të cilët dërgojnë në vendin e tyre copës nga vendi ynë. Këtë herë, Shqipërisi ka dedikuar një artikull britanike Daily Mail, e cila e përshkruan si një vend ku 300 ditë të vitit janë me diell, me temperatura që fillojnë nga 18 gradë në verë. Vlora është qyteti i tretë më i madh i Shqipërisë, me një qytet të vjetër të gjallë, një bulevard buzdetit dhe një plazh publik me gurë të vegjël. Në artikullin e Daily Mail përmendet edhe vajza e Donald Trump, Ivanka, e cila është një fanse e madhe e jugut të Shqipërisë dhe përflitet se bashkëshorti i saj po shpreson të krijojë një eko-resort luksoz në ishullin e pabanuar të Sazanit. Kërkoi uni shqiptarëve të emërtojnë vend pushimin e tyre të preferuar bregdetar, dhe ato do të thonë Dërmiu, një nga plazhet më të lakmuar për pushuesit, ku përbëhet nga një së resortesh luksoze dhe jo vetëm. Kështu përshkruhet më tej jugu i Shqipërisë në artikullin e Daily Mail. Ksamili ndërkohë konsiderohet si Maldivet e Evropës, 10 minuta larg me makinë, është qyteti antik i Butrintit. Këtu do të gjeni breshka së bashku me mbetjet arkeologjike që datojnë që në shekullin e 6 para Krishtit dhe përfshin banja romake si dhe porta helenistike, thuhet në artikullin e medias britanike. Kryeministri Albin Kurti ka komentuar vendimin për liberalizimin e vizave për serbët e Kosovës me pasaporta të Serbisë. Sipas kreut të qeverisë së Kosovës, vendimi është i padrejtë, i dëmshëm dhe i dekurajues për integrimin e serbëve të Kosovës. E konsiderojmë të padrejtë, e konsiderojmë të dëmshme dhe gjithashtu dekurajuese për integrimin e serbëve, sidoqoftë shteti i Kosovës, Republika jonë demokratike dhe e pavarur, e ka forcuar pasaportën e saj si asnjëherë më parë, ndërkaq ne nuk kemi mundësi të mëdha që të ndikojmë tek vendimet e Brukselit. Japin qëndrimin tonë dhe qëndrimi jonë nuk mund të jetë i ndryshëm. Ajo çfarë ka thënë presidentja, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, është qëndrimi i përbashkët të institucioneve të Republikës. Vendimi u mor më datë 22 korrik nga ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian, ndërsa pritet të hyjë në fuqi ditën 20 pas votimit në Gazetën Zyrtare të BE-s. Në arsyetimin e vendimit, thuhet se zgjerimi i liberalizimit të vizave të BE-s për banorët serb të Kosovës është i rëndësishëm për të parandaluar diskriminimin ndaj këtyre qytetarëve, të cilët rrezikojnë të trajtohen ndryshe nga banorët e tjerë. Komisioni Evropian propozoi heqjen e vizave për këtë pjesë të qytetarëve në Kosovë që në muajin nëntor të vitit të shkuar, ndërkohë që në Kosovë qytetarët serbë inkurajohen të pajisen me pasaporta të Kosovës. Mirë, pas vendimit të reagoi dhe presidenca e Kosovës, sipas së cilës qytetarët dëmtohen nga ky vendim i Këshillit të BE-s, duke shtuar se ky vendim saboton procesin e integrimit të komunitetit serb në Kosovë dhe ndikon negativisht në shtrirjen e sundimit të ligjit. Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka akuzuar prokurorinë speciale se po tenton të pengojë reformat në drejtësi. Pas më shumë se 2 orë intervistim nga prokuroria speciale, Haxhiu tha se është pyetur për deklaratat e saj për arratisjet e fundit nga burgjet e Kosovës, si dhe sqarimit të deklaratës së saj lidhur me takimet dhe diskutimet e mundshme me prokuror dhe gjyqtar për rastet të caktuara. Prokuroria speciale po tenton që të më pengojë në punën time. Me që rast edhe e keni parë që në vazhdimësi çfarë do deklarate që unë kam dhënë, ata me njëherë kanë bërë autorizim për policinë për të më marë deklaratën time apo për të dhënë deklaratën time si dëshmitare. Rasti dytë ka të bëj me një reagim i timin në rrjetin social Facebook, i cili vjen si kundër përgjigje ndaj përpjekjes së radhës së qeverisë së Serbisë, të Serbisë pra, përmes irzëdhënësit të partisë së Slobodan Miloševićit, kryetarit të asaj partije tashmë dhe tashmë ministër i punëve të brendshme atje, Ivica Dačićit, i cili tentoi që ngjarjen që ka ndodhur në Loznicë ta ndërlidh me një sulm terrorist që kishte të përgatitur nga Republika e Kosovës. Sipas ministres, prokuroria më shumë po mikqyr profilin e saj në Facebook, sesa po kryen përgjegjësitë e saj ligjore.
Inteligjenca kosovare ka arritur të siguroj informacione se presidenti serb Aleksandar Vučić ka zhvilluar një takim të fshehtë me kriminalin Milan Radojčić në fillim të muajit korrik. Kështu raporton televizioni publik i Kosovës duke cituar burime nga organet e sigurisë së vendit. Sipas RTK, takimi mes presidentit serb dhe organizatorit të sulmit terrorist në Banjsk ka ndodhur në qytetin e Kragujevcit në Serbi. Burimet thonë se në këtë takim është diskutuar për tema të ndryshme, përfshirë mbështetjen e grupit kriminal të Milan Radojčić për protestat e mundshme, për opozitën në Serbi, si dhe shkaktimin e incidenteve dhe tensioneve në veri të Kosovës. Sipas këtyre burimeve, për shkak të presionit ndërkombëtar, takimi është tentuar të mbahet sekret. Vučić dhe Radojčić, raporton RTK, janë dakordsuar që me raste të kritikojnë njëri tjetrin në qarqe të caktuara për të kamufluar bashkëpunimin e ngushtë që kanë. RTK thekson se Vučić i ka konfirmuar Radojčićit rritjen e mbështetjes së shtetit dhe institucioneve të Serbisë për vazhdim të aktiviteteve të tyre, ndërsa Radojčić ka shprehur edhe një herë besnikëri ndaj presidentit. Burime për televizionin publik të Kosovës në institucionet e sigurisë theksojnë se kriminali i shpallur në kërkim ndërkombëtar është takuar edhe me disa drejtues të lartë të policisë serbe, ndërsa ka biseda të rregullta me shërbimet sekrete të Beogradit. Zëvendës presidenti e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Kamala Harris konsolidoi me shpejtësi mbështetjen e demokratëve, përfshirë dhe figurat kryesore të partisë, për kandidaturën e saj presidenciale, duke siguruar përkrahjen e qindra delegatëve të kuvendit e duke njoftuar grumbullimin e një sasie masive fondesh, pasi presidenti Joe Biden u largua papritur nga gara. Duke folur para ekipit të fushatës presidenciale në Wilmington të Delaware-it, Harris pranoi se javët e fundit kishin qenë intensive, por shprehu besimin te ky ekip. Objektivi im është që të fitojë emërimin dhe të fitojë zgjedhjet, tha ajo. Ajo premtoi se do të bashkojë Partinë Demokratike, do të bashkojë vendin dhe do të fitojë zgjedhjet. Harris përmendi temat qendrore që do të spikasin në fushatën e saj kundër Trumpit gjatë 100 ditëve të ardhshme, duke vënë në dukje kontrastin me saj si ish prokurore dhe ish presidentit, i cili përballet me probleme të shumta ligjore. Ajo e paraqiti veten si avokate të mundësive ekonomike dhe të drejtës për akses në abort. Lufta jon për të ardhmen është gjithashtu një luftë për liri, tha ajo. Stafeta është në duart tona. Biden ndërkohë foli përmes lidhjes telefonike nga shtëpia e tij në Delaware për të shprehur mbështetjen ndaj Harris. Ai planifikon të flasë për vendimin e tij për t'u larguar nga gara në një fjalim drejtuar kombit më vonë gjatë kësaj jave. Fushata synon të sigurojë deri në mbrëmjen e të mërkurës angazhimin e shumicës së afro 4000 delegatëve demokrat në kuvendin e Partisë Demokratike që mbahet muajin e ardhshëm, i thënë disa burime agjencisë së lajmeve Reuters. Një gjë e tillë do të siguronte Harris praktikisht emërimin si kandidate e partisë. Zyrtarët dhe aleatët e fushatës së saj kanë bërë me qindra telefonata, duke u kërkuar delegatëve që të propozojnë Harrisin për presidente në zgjedhjet e 5 nëntorit. Fushata e Harris tha ndërkohë se ka mbledhur 81 milion dollar në 24 orët pas tërheqjes së Bidenit, shifra më e lartë kjo për një ditë të vetme deri më tani në fushatën për zgjedhjet e këtij viti për secilën palë. Pothuajse të gjithë demokratët me ndikim, që janë konsideruar dhe si rival të mundshëm të Harrisit, kanë ofruar ndërkaq përkrahjen e tyre për të, përfshirë këtu guvernatorën e Michiganit Gretchen Whitmer, atë të Kalifornisë Gavin Newsom dhe Andy Beshear nga Kentucky. Rusia dhe Kina po bashkëpunojnë gjithmonë më shumë në Arktik, gjë që mund të ndikojë në stabilitetin rajonal, tha ushtria amerikane, ndërsa publikoi strategjinë e saj për rajonin. Rusia ka rihapur qindra objekte ushtarake të epokës sovjetike në Arktik, thuhet në raport. Kina, e cila e përshkruan veten si një shtet afër Arktikut, gjithashtu ka ambicia atje dhe ka thënë se synon të ndërtojë një rrugë polare të mëndafshit. Kina i kushton vëmendje burimeve minerale dhe rrugëve të reja të transportit, ndërsa shtresat e akullit po tërhiqen me rritjen e temperaturave. Gjithnjëherë më shumë, Republika Popullore e Kinës dhe Rusia po bashkëpunojnë në Arktik përmes instrumenteve të shumta të fuqisë kombëtare, thuhet në raportin e Pentagonit. Ndërsa çështjet e rëndësishme të mosmarrëveshjeve mes Kinës dhe Rusisë mbeten, shtrirja e tyre në rritje në rajon është shqetësuese dhe Departamenti i Mbrojtjes vazhdon të monitorojë këtë bashkëpunim, shton në raporti. Rrugët hetare të Arktikut po përdoren gjithnjëherë më shumë për të lidhur ekonomitë kryesore në të gjithë Oqeanin Paqësor dhe Atlantik, pasi ngrohja globale po redukton masat e akullit e po lejon periudha më të gjata pa akuj në det. Kina dhe Rusia kanë bashkëpunuar për të zhvilluar rrugët e anijeve në Arktik, ndërsa Rusia kërkon të dërgojë më shumë naftë dhe gaz në Kinë
në mes të sankcioneve përëndimore dhe Kina në anën tjetër kërkon rrugë alternative të transportit detar. Raporti i Pentagonit shton se Kina po kërkon që të përdorë dinamikën në ndryshim të Arktikut për më shumë dikim dhe më shumë akses tek burimet e këtij rajoni, si edhe për të luajtur një rol më të madh në qeverisjen rajonale. Me kështjellën e ti, kullën mesjetare dhe plajin buzlumet, qyteti turistik përëndimori i Ukrajinës, Staro Konstantiniv, nuk duket një objektiv i rëndësishëm për sulmet ruse me raketa dhe dron. Por një bazë madhe aerore për te i lumit sluq, e ka vënë qytetin në vëmendjen e Moskës dhe banorët vendas kanë frikë se mbritja e afërt e avionëve luftarak F-16 në Ukrainë, vetëm sa do të intensifikoj bombardimet. Ne jemi shumë nervoz për ardhjen e F-16-ave. Nëse ata vendosen këtu, numri i sulmeve vetëm do të rritet, thot Olena Shpachenko, një guid në Muzeun Historik të qytetit, që ndodhet brenda kështjellës së shekullit të 17. Kevi thot se avionët luftarak të përparuar të prodhuar nga SBA, disa prej të cilëve tashmë janë transferuar në Ukrainë, do të ndihmojnë atë të mbrojë më mirë qiejt dhe të konkurrojë me Rusinë për epërsi ajrore. Rusia ka intensifikuar bombardimet mbi bazat ajrore të Ukrainës duke përfshirë dhe Staro Konstantinivin, ku ndodhet shtabi i degës së 7 të aviacionit taktik dhe është zotuar se do të shkatërrojë F-16-at. Në një shfaqje force në fillim të këtij muaji, Moska goditi 3 baza ajrore të Ukrainës në 3 ditë. Ukraina dhe partnerët e saj perëndimor nuk kanë treguar se ku do të vendosen F-16-at. Një burim i industrisë perëndimore të mbrojtjes i tha AFP se baza ajrore e Staro Konstantinivit, e pajisur me tunele të nëndhëshëm të erës sovjetike, është kandidate ideale. Banorët të mësuar me zhurmën e avionëve edhe para luftës thonë se tensionet në qytet po rriten. Autoritetet zhvilluan një stërvitje të madhe në rast të një sulmi bërthamor. Ata besojnë se baza është një objektiv kryesor për Moskën, thot Shpachenko. Ne lutemi që F-16-të të mos vinë këtu, shton ajo duke parë me ankth jashtë. E ndërkohë Anatoli, komandanti një njësie të lëvizshme kundërajrore, thot se Rusia i ka shtuar sulmet këtë muaj. Rusët tani po përdorin dhe municione thërmuese me qëllim që të dëmtojnë avionët në tokë, thot ai. Por kur pyetet nëse për shkallëzimi vjen për shkak të ardhjes së mundshme të F-16-ave, ai përgjigjet: ata budallënt nuk do ta marrin kurrë me mend se ku janë ata. E diela ishte dita më e nxehtë regjistruar ndonjëherë në nivel global sipas të dhënave paraprake nga shërbimi i ndryshimeve klimatike të Bashkimit Evropian Copernicus. Temperatura mesatare globale e ajrit në sipërfaqe të dielën e 21 korrikut arriti në 17.09 gradë Celsius, kjo pak më e lartë se rekordi i mëparshëm i vendosur korrikun e kaluar prej 17.08 gradësh. Valët e të nxehtit kanë përvoluar pjesë të mëdha të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Evropës dhe Rusisë gjatë javës së kaluar. Copernicus konfirmoi se rekordi mesatar i temperaturës ditore i vendosur në vitin e kaluar është thyer këtë të diel. Viti i kaluar pa 4 ditë radhazi që thyen rekordin nga 3 korriku deri më 6 korrik, pasi ndryshimi i klimës i nxitur nga djegja e lëndëve djegëse fosile çoi nxehtësinë në ekstrem në të gjithë hemisferën veriore. Çdo muaj që nga qershori 2023 është renditur tani si më i nxehti në planet që prej fillimit të regjistrimeve, krahasuar me muajin korrespondues në vitet e mëparshme, tha Copernicus. Disa shkencëtar kanë sugjeruar se viti 2024 mund ta kalojë 2023-shin si viti më i nxehtë që nga fillimi i regjistrimeve, pasi ndryshimet klimatike dhe fenomeni natyror i motit El Niño, që përfundoi në prill, i kanë shtyrë temperaturat gjithnjëherë më lart. Spanja u përcëllua në valën e saj të parë zyrtare të nxehtit këtë vit javën e kaluar me temperatura që arritën në 40 gradë Celsius në një pjesë të madhe të vendit, ndërsa Italia, Greqia, por edhe Shqipëria dhe zonat të tjera të Evropës jugore regjistruan temperatura të padurueshme. Autoritetet dhe ekspertët pajtohen se ndryshimi i klimës qëndron pas rritjes së temperaturave, që po ushqen gjithashtu dhe thatësirat e zgjatura dhe zjarret në mes dhe pjesë të tjera të botës. Hemisfera veriore ka regjistruar një numër të madh zjarresh intensive në gjysmën e parë të verës, duke bartur sasi të mëdha tymi në të gjithë Eurazinë dhe Amerikën e Veriut. Ulumtimet nga shërbimi monitorimit të atmosferës Copernicus treguan se zjarret e mëdha dhe intensive kanë shkrumbuar mijëra hektar pyje në Kanada, Alaskë dhe Rusinë Lindore. Këto zjarre në përgjithësi shkaktohen nga periudha të gjata të nxehta dhe të thata në zona me vegetacion të lartë dhe ka rezultuar në rritjen e emetimeve të karboni dhe tymit. Tymi gjithashtu ka filluar të shtrihet shumë larg në veri, duke arritur deri në Arktik. Emetimet nga zjarret ruse në qershor dhe korrik ishin më të larta se në dy vitet e mëparshme, dhe zjarret në rajonin Amur Oblast çuan në çlirimin e vlerësuar të 17.2 megatonëve karbon për një periudhë 2 mujore, më e larta në 22 vjet.
Kanadaja ka regjistruar po ashtu një rekord me emetime totale të karbonit prej 11.1 megatonësh nga British Columbia dhe 13.2 megatonësh nga Alberta, gjatë qershorit dhe korrikut. Këto rritjet e emetimeve të tymit kanë çuar në nivele shumë të larta të ndotjes së ajrit dhe mund të çojnë në komplikime të ndryshme shëndetësore.